Përshëndetje, mirë se erdhët në program. Edhe pse përgjimet do të kishin nxitur debate popullore në çdo vend të botës dhe do i kishin dhënë flatra fantazive për teori konspiracioni, nuk mund të mos thuhet se në rastin e Shqipërisë ngjarja tingëllon pak si një flutk sapuni për konsum të brendshëm. Nuk perceptohen mirë motivet e punës së Komisionit Parlamentar të Hetimit, ndoshta për cilësinë e emrave që e përbëjnë atë, ose ndoshta sepse dihet se qeveria e kaluar sa herë që ka qenë në pushtet, ka bërë çmos ti përgjoj kundërshtarët politik. Ne nuk duhet harojmë se e kaluara e kësaj qeverie të kaluar përmban rrahje, trajtime brutale, vrasje politike dhe ai përgjimi duket sikur është një luks hollywoodian për gjithë ata që kanë qenë pjesë e tij. Përveç kësaj, duke kuptuar se përgjimi në Shqipëri nuk i ka futur në fakt kur në burg trazavaçët, për cilët të shpenzuar para e madhe, për t'i përgjuar e për t'i arkivuar ato që bëjnë e thonë, ai madje është një burim krenarie duke dhënë shenja se nëse je i përgjuar, ti mund të ndihesh i rëndësishëm. Shërbimi i fshet, si të qoftë, ai i Shqipërisë, është për herë të disat në syrin e ciklonit. Ai është i vetmi shërbim zbulimi që duket se vuan në Shqipëri. Të gjithë shërbimet e tjera të zbulimit në Shqipëri punojnë si sahat zviceran. Për përgjimin, por edhe për të tjera elementet të jetës së përditshme, sot do të flas me një koleg me ndimet e të cilit i dëgjoj gjithmonë me vëmendje. Ai është Lutfi Dervishi. Luti, mirë se erdhe. Mirë mbrëma, mirë se u gjeta. Gjendja ekonomike thuhet nuk është e mirë. Në Bankën e Shqipërisë, për shkak të guvernatorit dhe të ngjarjes sidomos që ndodhi, që ishte vjedhja e një pjesë të thesarit, priti kishte një drithërim për ndoshta një rrezik makroekonomik për financat e Shqipërisë. E megjithatë, të paktën në 24 orët e fundit, kush mundi bëri televizion, kush mundi bëri gazeta, për shkak të kësaj ringjarje të ridiskutuar në këtë Shqipëri. Në fakt, është aq e rëndësishme sipas teje, si vjen te ky përgjimi në Shqipëri? Vjen në disa, themi, dimensione, ose mendon disa gjëra në njëtën kohë. Në radhë parë, me që është koha dhe trendi i kohës, ti mendon për shembull deklarimin që bëri Zuckerberg, që jetojmë një kohë ku zero privacy, s'ka kuptim kesh të fsheta, dhe më thënë më mirë, mos baje zgje për të fshehur, gjithë të dinë se qa ke, ku shkon, si që shtek. Elementi dytë është fakti që këtu e një deklarat e kryeministit para disa kosh, kur doli në shtypë që shërbimi Gjerman kishte përgjuar, edhe nuk kemi rreziqe nga shërbimi të partnera, dhe më thënë sa kosh që na përgjojnë miqt, nuk ka asnjë problem. Po në fakt, më kujtua kancelarja Gjermane Angela Merkel, e cila e zëmruar kur doli që shërbimi amerikan në Sahaja kishte përgjuar, tha që miq nuk përgjojnë njëri tjetrin, në cila është arsye për të përgjuar. Dhe elementi i tretë, një farë mënyrë kur mendon, është meqense ne themi shteti ligjor, do shkojmë drejt BE-s, dhe BE-ja nuk është asgjë tjetër veç se një set rregullash dhe ligjesh. Fillon të shikon a ka bazë ligjore për përgjimin dhe çfarë do të thotë, në kush përgjon. Ju e thatë me drejt, nuk është në shërbimi sekret shqiptar që përgjon, ka dhe shërbimet tjera që përgjon, dhe naivitet me ndosh që nuk përgjohet, ka dhe agjensi tjera që përgjon, dhe qështja është a përgjon në bas të ligjit. Dhe nëse shish apo agjensi tjetër, apo policia, apo tatimet, apo këndëse qëfar, përgjon në kundështim e ligjit, atë duhet në të shkuar. Dhe në qëse ti shikon përgjimet, të shosh cili është objekti i punës? Do të thënë shërbimi sekret shqiptar ka të përcaktuar me ligj tre kolona kryesore, ka terrorizmin, krimin organizuar dhe spionazhin. Këto janë kolonat që do të thënë paguhet nga taksa paguesi shqiptar për të ndjekur dhe për të gjurmuar ato persona që bëjnë rrezik kombëtar, rrezik për sigurinë kombëtare të Shqipërisë. Ne nëse nuk futemi në subjektin dhe në mënyrën e punës së shërbimit sekret shqiptar që edhe ashtu me problemet forta, me zi, gjen balancën, i kritikuar me një, me kreun e ti, jërëzëgonisht të kontestuar nga majoranca, po dhe në përgjithësi, nuk besoj se kanë gjallur në një entuziazm të madh dashamirësie. Të bën përshtypje motivi i parlamentit
ka të bëj i Komisionit Parlamentar të Hetimit, ka të bëj më shumë me faktin për të kuptuar nëse jemi përgjuar me apo pa regulore, apo kjo është një goditje, kavilje për ta destabilizuar shërbimin në sensin institucional, ose për t'i dhënë mundësi majorancës të merret me të për ta ristrukturuar siç ka bërë po thuaj çdo majorancë sa herë që ka pas mundësi. Këtu ka dy elemente. Elementi, do të ta fillojmë nga pyetja juaj drejt për drejt. Do të thonë kryeministrat që nga Fatosnana deri së fundit Edi Rama nuk kanë qenë asnjëherë duket nuk ndjenin rahat me shefat e shërbimeve. Dhe gjithmonë kanë kërkuar t'i ndrojnë të kenë të tyrën, historia me Fatos Klosin, historia me Barisha Qirin, dhe i ka mbajtë në të vërtet, i ka mbajtë në mekanizmi kushtetues, që është presidenti që duhet të nominoj shefin e shërbimit, dhe kjo në i farë mënyrë ka kryuar një loj histori, dhe duhet kuptuar në kuptimin e, do në shqetsimin për të duhet drejt, në kuptimin e një tentative për t'i marë gjithë pushtetet, në një sistem demokratik, ai vend është aq më demokratik sa që ti nuk kupton ku është pushteti. Do të thënë, është pushteti te kryeministri, është pushteti te presidenti, është pushteti te këshillari i drejtësisë, është pushteti te prokuroria, është te media, është te shoqëria civile, te individët publik. Do të thënë, sa më shumë të shpërndahet pushteti, aq më demokratik është një vend. Dhe tentativat përmes komisioneve, përmes nismave, përmes kontrollit punëtor fshatar, mund ta quash, në një farë mënyrë nuk janë shenja të mira, por ndahen dy gjëra. Do të thënë, nëse dikush ka vepruar gabim në kundërshtim me ligjin, pavarësisht do të ka qenë motivi për të kontrolluar institucionin apo për të vënë në kontroll, ka vend për të ndalur në një farë mënyre. Ti si e ndjen veten me një hamendsim? Je i përgjuar? Je tipi i përgjushëm? Po le të përgjohen se unë gjërat më të zeza i shkruaj dhe i them, nuk është se do të pati një lloj entuziazmi edhe në zonën e gazetarëve. Ata më shumë kishin një dëshirë e brendshme duke i kënaqte sikur të ishin të përgjuar se sa do alarmoheshin që do ishin të përgjuar nga shteti, në rastin konkret do ishte një gjë. Pak e tepruar se gazetari është njëri publik, do të thonë ka rast për të gëzuar në njëri që nuk është publik dhe befas bëhet publik, po do të thësh njëri është publik dhe të shtosh një gjë. Nga 1 deri në 10, sa pesh pik i jep kësaj ngjarje për të diskutuar në opinionin publik? Po varet, do të thonë un për vete do të thonë do të jepja pikët minimale, por ka njerëz që janë, të themi, të interesuar, dhe ajo çfarë është në shqetësim në një farë mënyrë është kjo, çështja e abuzimit. Do të thonë këtu ja pikë maksimale, do të thonë është abuzuar me këtë të drejtë që ka shërbimi apo jo. Shërbimet në vetvete. Sipas analizës tënde ose qoftë edhe perceptimit tënd, është abuzuar? Unë besoj që është abuzuar. Përpara disa ditësh presidenti i Republikës organizoi takimin e parë në cilin morën pjesë personalitetet më të rëndësishme të vendit për të diskutuar për reformën në drejtësi. Të gjithë shqiptarët janë të bindur që drejtësia ka nevojë për një reformë të vërtetë, të rëndësishme dhe substanciale. Por Luti, pati diçka që nuk të bindi në atë takim? Ka shumë gjëra që s'bindin, sa herë përmendet në fjala reformë do të kesh një lloj frike, sepse zakonisht nën mbas kësaj fjale nuk është se ka reforma, është ka më tepër abuzim se sa reformë. Dhe çështja e drejtësisë është një çështje delikate. Dhe në një farë mënyre kur të gjithë janë dakord të thonë që duhet ta reformojmë, atëherë kam frikë se të gjithë do fusin dorë ta mbysin. Në një sens që domethënë qeveria për drejtësinë jep sinjale dhe shembuj. Dhe kjo qeveri, majoranca re sinjalin ata duke ia dhënë ministrin LSI-s. Ministri i drejtësisë që ka një rol, themi, të rëndësishëm, dhe shembujt, dhe në cilët janë shembujt, dhe mënë, ky gjyqësor, të themi, 350 veta, sa mund tjenë, më pak se 400, kanë nevojë për disa shembujt spikator që filluan tjepen, u dhanë në pikpamin ligjore që u hoqë imuniteti në shtator të 2012-ës më zgaboj, në para 2 vitesh, u dhanë dhe me disa shembujt qoftë periferik, qoftë në një herë të nëzituar, po u dhanë shembuj që gjyqtarët nuk janë më të paprekshëm. Dhe po të analizosh mbledhjet e KLD-s gjatë verës, ti shikon një fenomen interesant. Do të thonë, vetë, ministri i drejtësisë tërhiqet nga masat ekstreme ndaj gjyqtarëve, dhe KLD-ja me propozim të ministrit pranon që të mos pushohet nga puna, mos të hiqet nga sistemi i drejtësisë, po të jepet një paralajmërim. Çfarë do të thotë? Do të thonë, këtu çështje thjeshtë e në një farë mënyre vullnetit. Dhe tjetra është që drejtësia nuk është në vetvete një ngrehin e veçuar që ti duhet ta modernizosh, ta shëmbësh, ta bësh nga e para se keti një ide shumë mirë se si bëhet kjo punë. Domethënë, nëse policia punon siç duhet, nëse prokuroria punon siç duhet, nëse administrata punon siç duhet, ka rrezik që drejtësia të ngeli pa punë.
çfarë çështje do shkojnë atje. Nuk guxon asnjë gjyqtar nëse i ka shkuar një çështje e kopësitur që t'i japi veprimin kundërshtim të haptës me ligjin, sepse janë njerëzit që e njohin më mirë ligjin. Dhe në këtë sens, do të drejtësia duhet ndërhyer me shumë kujdes. Nuk është se janë të gjithë të korruptuar, ka njerëz ka personalitetin drejtësi, ti dëgjon dhe kënaqesh. Po ju jap vetëm një shembull, sepse kam në një farë mënyrë shumë për zemër. Aty ku ka vendosur duart politika në emrime dhe gjykata e lartë emërohet prej politikës, aty është cilësia më e dobët e gjyqësorit. Aty mund të thuhet që themi edhe është edhe korrupsioni në një farë mënyrë më i madh. Kanë shkuar personalitetet e jurisprudencës shqiptare në gjykatën e lartë? Jo. Ti ke pas rast një gjyqtar që ka qenë i vlefshëm për Strasburgun, të punoi 9 vjet atje, por nuk ka qenë i vlefshëm për parlamentarët shqiptar. Domethënë aty ku kanë pas në dorë themi politika, kanë bërë një aleancë shehur dhe kanë çuar jo domosdoshmërisht njerëzit më kualitativ. Dhe mos ka bëj është një jurist, Hazizaj, Sokol Hazizaj, që do të më bëri përshtypje një shkrimi ti para disa kohësh që tha që për drejtësi në një lloj metafore, tha, mund ta kem fytyrën time të shëmtuar, tha, po është fytyra ime. Dhe përpjekja që do të politika ndonjëherë të marrë në dorë komplet dhe të bëjë reformën drejtësisë është një çik e dyshimt dhe shqetësuese. Duke e thënë këtë, ka 1000 gjëra, themi, anekdotike që ka gjëra që shkojnë me gjyqësorin dhe duhet ndërhyrje. Ti në televizion ndoshta nga herët e para mbas ngjarjeve të vrullshme, jashtëzakonisht të diskutuara në raport me Bankën e Shqipërisë dhe me vetë mënyrën se si u zgjidh nga pipamja procedurale e arrestimi, mbajtja në burg, pastaj kalimi masat e tjera që u morën me dy personazhe të rëndësishëm të Shqipërisë në sferën financiare që janë guvernatori Pullani dhe zonja Golemi. Sipas mendimit që ke ti në përgjithësi për mënyrën se si funksionojnë institucionet dhe natyrisht duke u marr prej tani më disa dekadash si gazetar me sjelljen institucionale, u binde apo do të duhej ndoshta të ishte bërë ndryshe? Sigurisht duhet ishte bërë ndryshe shumë gjëra, sa i përket çështjes së Bankës së Shqipërisë. Në princip, bankat kanë nevojë për më shumë transparencë, themi, ndaj publikut. Banka e Shqipërisë për paradoks të madh ka qenë vetëm një institucion shqiptar shumë kompatibël me ndërkombëtar që funksiononte në një farë mënyrë. Çështjen e Bankës së Shqipërisë, çështje të themi në një farë mënyrë delikate sepse ka të bëjë me financat e vendit, por unë besoj që është përdorur dhe është politikisht. E para, në qëse do të gjykojmë nga interesi i publikut, sot njerëzit kanë shumë interes të dinë në si është kryer mekanizmi i vjedhjes, ku kanë shkuar këto para, çfarë ka çaluar në një farë mënyrë. Ajo çfarë u dhuru njerëzit në një farë mënyrë ishte spektakël dhe ishte një lloj linçimi para kamerave. Do të thonë një njerëz si guvernatori çfarëdo që të ketë bërë, do të thonë mund të ndalohet në prokurori, në zyrën e tij, në thritet në polici etj etj, do të thonë ai spektakël ishte në një farë mënyrë ishte një lloj gjyqi ose një lloj pretence për lifestyle-in, stilin e jetesës dhe shpenzimet e tij, themi se sa për çështjen. Fakti pastaj mbajtjes në burg dhe historia që, do të thonë, arrest. Në një vit janë bërë 8000 arrestime. Kapaciteti i mbajtjes i Shqipërisë është diku më poshtë se është 4500. Janë 800 apo 900 të ndaluar apo të burgosur që janë mbi kapacitetet. Dhe shoqëria paguan, taksa paguese shqiptar paguajn. Unë po ju sjell në vëmendje një rast siç veproi Gjermania me një të akuzuar për korrupsion të nivelit lartë, do të thënë. Gjyqtari vendos një gjob aty, një kaucion tha 100 milionë euro, tha dhe ai janë gjetën ti paguash drejtuesi Formula 1-s, ai ishte drejtuesi Formula 1-s. Dhe tha, po, tha avokati pas konsultimit do t'i paguajm. Atëherë tha 99 milion në arkat e shtetit, 1 milion i shkon një fondacioni Bamirës që të shkojnë. Do të thonë ka një gjë që nuk shkon që nis që nga themi ministri i brendshëm deri tek arrestim. Dhe në gjykata e ka të përcaktuar se kur arrestohet një njeri, kur paraqet rrezik, kur mund të largohet hetimet e tjera etj. Në raste të tjera nuk mund të ngarkosh shtetin me një lloj barre. Institucionet kanë në krye personalitete që i drejtojnë. Dallohet mirë, pavarësisht nga batuta të thëna pak si duke ecur në formën e një jargoni pak të Tiranës të viteve 80, është kjo duket se raporti midis
kryeministrit Rama dhe presidentit të Republikës zoti Nishani është një marrëdhënie e vështirë, fillimisht individuale për shkak të pozicioneve të ndryshme dhe pastaj edhe institucionale. Po në fakt, si mendon ti, çfarë dinamike relativisht të afërt, ha? Si do të shkojë raporti i tyre? Do të ruhet buzqeshja dhe batuta e zgjidhur e çastit, apo do të ketë një përplasje reale ose ndonjë bllokim që do të kishte natyrisht pasoja shumë të këqija për Shqipërinë? Me që u bë një përvojë më shumë se dy dekada në marrëdhëniet e re institucionale, mund të themi këtë që asnjë president nuk ka pas marrëdhënie mirë me kryeministrin edhe kur i përket një familje politike ose një partie. Po, lutje, në Shtetet Bashkuara të Amerikës po thuaj gjithmonë, presidenti i një partie nuk ka pasur marrëdhënie me kryetarin e Kongresit, qoftë ai ishte një partie tjetër. Bonner dhe Obama thjesht nuk shkojnë mirë. Të dyja palët nuk i fshihen faktit që nuk shkojnë mirë. Ktu ndodh edhe kur janë brenda një partie. Do të thënë rasti Mejdani Nano, Topi Berisha, etj. Është një marrëdhënie, themi ngërçi. Është për shkak të sensit protagonizmit apo për shkak të mundësive për të aplikuar influencë. Kushtetuta shqiptare i jep presidentit, kryetarit të shtetit shumë kompetenca te institucionet e pavarura. Do të thonë nominimet pothuajse të gjitha kalojnë përmes presidentit. Dhe është një lloj balance kur është bërë kushtetuta shqiptare që ti rri kostumi mirë edhe Recep Mejdanit, po edhe kancelarit Nano, natko kryeministit Nano, themi. Dhe po ta shikosh, domethënë është vetë kushtetuta që ushqen. Domthonë president nuk e kemi shumë simbolik, siç thuhet. Në anën tjetër, kryeministri vjen me fuqi politike, vjen me votbesim popullor. Edhe që në ngërç të themi të gatuar institucional kanë brenda një përplasje dhe një lloj konflikti. Sigurisht që ajo çfarë duket që domthonë Rama është më i kujdesshëm në formë, por nuk e kurson goditjet në përmbajtje. Thotë që do nuk do bëjmë si këto të tjerët, por domosdoshmërisht nuk do të thotë që bën atë që thotë. Dhe kështu që për vetë natyrën e zhvillimeve politike, kur ka kaluar viti i parë, që zakonisht është viti që mazhranca është pak më relaksuar, ka marrë, do të thonë, është pak më e qetë dhe ka prioritete për vitet e tjera, kur ka kaluar viti i parë me goditje ose me gjeste, që ditën e parë që do heqim fotografinë e presidentit të Republikës ta zëm sapo delin atë ceremoniale. Dhe shenjat janë dhënë që orën e parë, domethënë, dhe aq më tepër pastaj që mazhranca vjen duke konsumuar, nuk e ka më mirë kuptimin e elektoratit. Vjen historia që muaji i Mjaltit dhe viti i Mjaltit kanë mbaruar, po vjen pak momenti i premtimeve të skanuara, domethënë, çfarë është bërë, çfarë është bërë dhe zakonisht në kuptimin e marrëdhënieve me publikun, një qeveri që si ka punët mirë me ekonominë dhe me rezultatet do kthehet pastaj tek spektakli që shfaqet në formën e komisioneve hetimore, shfaqet në formën e përplasjeve të presidentit të Republikës, dhe këto gjëra do të vinë duke u shtuar. Dy pyetje për fushën e rëndësishme të komunikimit publik. Pranë është bërë e njohur tani se pranë qeverisë shqiptare ose kontribuon ose punon një grup i marrëdhënieve publike britanike, frymëzuar nga një mendje e mençur, e cila jo domosdoshmërisht pati një fund të lavdishëm në Britaninë e Madhe, Alistair Campbell, që ka ndihmuar Tony Blairin për termin e famshëm për Dianën, princesha e popullit, natyrisht një mendje e gjallëruar, simpatike e mençur, padyshim e marrëdhënieve publike, edhe natyrisht pozicionimi tani qeveritar për të treguar çdo gjë sipas një mënyre të caktuar, është bërë në këtë frymëzim. Je okay me këtë? Marja e një, themi, ekspertize të kualifikuar marrëdhënie publike është një gjë pozitive, por teknikat copy-paste, në kopjohet dhe vendoset, janë njëherë kundërproduktive dhe sensi i masës ka të bëjë shumë. Alistair Campbell për shembull tregonte me shumë entuziazëm në librin e tij se si kishte bërë të mundur që në metron e Moskës të fiksonte një fotografi të kryeministit Blair në metron e Moskës duke qeshur, duke mbajtur gazetën në dorë etj. Dhe kjo kishte pas shumë efekte gazetat nesër atje. Përkthimi i këtyre në Shqipëri pastaj përkthehet në billboardin e 300 ditëve, që ti kur e te pron kthesh në objekt humori dhe shakaje. Do të thonë që u bën në gjatë këtyre 300 ditëve, ka rënë 12 herë shik, kjo do ishte e mundur pa mbështetjen tuaj, ju faleminderit. Do të thonë përdorimi i tepruar ose mungesa e sensit masës, një. Mirë, po ka një mendim, duhet të ndërpres lutem. Çështja artistike ndaj pushtetit. Do të thonë që dalin gjëra të bukur. Brenda grupimit me sa duket,
të këtyre njerëzve që e japin e formësojnë kështu komunikimin me publikun, ka dy gjëra. E para, ata duken shumë të kënaqur që kjo sipas tyre po funksionon, dhe e dyta, janë shumë të obsesionuar duket me matjen e opinionit publik, pra me public polls. Si thua, ti mendon që ti pret që aty të ketë një ballafaqim ballit me një të vërtet për një ndryshim tani më këndvështrimi dhe esenci mase, apo ai ka vendosur, cili do qoftë, ka vendosur të jetë aty për përfitimin në sensin që turmat ti bëj për vete ose ti mbaj të tulatura për të bërë reformat që mendon, për të ecur përpara sipas konceptit që mendon në këtë mes me real politikën nuk ka asgjë të kritikueshme, po si mendon, kjo kam përshtypjen që ndodh atje, i gjen naiv ose relativisht jo me këmbë në tokë, apo ka të bëjë ndoshta qëllimi justifikon mjetin. Ndoshta, okay, në politikë qëllimi justifikon mjetin, sondazhet janë do të thotë mjete të mira për të marrë temperaturën e opinionit publik, por nuk mund të qeverisësh vazhdimisht me sondazhe. Për të qeverisur, për të qeverisur, mund të matësh popullin shqiptar, a mund ta matësh popullin shqiptar lut? Mundet. Mundet e fragmenton e do të thonë ke një lloj ndjesie gjithsesi, do të thonë nuk je si ai marinari që s'ke dylbi dhe ke vendos dorën mbi ballë përpara kur është bregu, ke disa ndjesi përmes sondazheve, por e keqja është nuk qeveriset me sondazhe, qeveriset me vendimet më dha dhe me reforma të rëndësishme. Dhe në këtë vit që ka ikur nuk kemi një vendim të madh, nuk kemi një vepër të madh, nuk kemi një aksion të madh. Pavarësisht, do të thonë që ndryshimi ishte i domosdoshëm, ishte i mirëpritur, shumica e madhe, do të thonë 1 milion vota sigurisht kërkon një lloj ndryshimi. Por do të ka një më tepër një qasje artistike, do të thotë që nuk është gjë e gabuar, ku do ardha e papës doli shumë mirë, aksionet në ata që quhet visible action, aksionet që duken janë të mira, por do të thënë nuk qeveriset dot dhe nuk kënaqet njeriu duke parë. Ti thua në një long term, pra duke në një këndvështrim afatgjat, kjo nuk do ta ngop. Nuk e ngop jetën e përditshme të njerëzve. Kjo i bën të ndihen mirë, se shohin një gjë të bukur etj etj, por nuk është kjo. Edhe shifra e largimit nga Shqipëria zyrtarisht e konfirmuar që është më e madhe si numër, se ka njerëz që nuk regjistrohen 8300 veta në 6 muaj, i bie që çdo ditë ikën një avion me një bilet vajtje pa kthim. Do të thënë kthehet tek ekonomia, kthehet tek vendet e punës, përtej gjesteve kozmetike të mirëpritura dhe të këndshme për syrin, edhe në stomaku kërkon diçka tjetër. Duhet në pjesën e fundit të bisedës tonë, më vjen shumë mirë që kthehesh në televizion gjithmonë. Duhet të flas pak për një perceptim që lexojmë, për një perceptim popullor në raport me median në Shqipëri. Aktualisht, edhe duke ju referuar mençuris pak tinxare, por të suksesshme të grupimeve qeveritare ose të opozitës, kushdo qoftë që do ta kishte marr iniciativën për të krijuar një imazh të gëlltitshëm, por që nuk i përgjigjet absolutisht deri në fund realitetit, tregon që media në Shqipëri ka një ngërç, ka një kolaps, ka një autocensur, ka, me sa duket, është e zënë poshtë një dëshirë të madhe për të zgjedhur ca gjëra në sensin e interesave të përditshme etj. Etj. E para, ky perceptim të duket i drejt, i pa drejt apo i tepruar, dhe cili është konstatimi yt duke e parë nga brenda? Do të thënë, pyetja juaj në një farë mënyrë ka përgjigjen brenda të pjesës e parë. Perceptimi është i drejtë. Do të thënë, media funksionon ose ka funksionuar ose do të funksionojë si një model biznesi. Do të thënë, ka televizionet që janë të suksesshme për shkak sepse arrin që me të ardhur të reaktuara nga reklamat të mbahen dhe të kenë, themi, një lloj paqe apo marrëveshje me publikun. Ka televizore të tjera që do ta bëjnë duke flirtuar me pushtetin ose me grupe të ndryshme të interesit. Në këtë sens nuk ka kuptim të flasësh për liri mediash, kur pronarët e mediave nuk janë të lirë. Do të thënë, nuk është pretendim pak i madh. Dhe duke qenë vend i vogël dhe duke pas kaq shumë dhjetra, qindra stacione mediatike, televizive, kablor, televizione të pafund, gazeta, etj. Etj. Ajo çfarë vjet re është kjo që ndoshta mençurin ndonjëherë dhe atë gjën që të pëlqen për të ndëgjur ti nuk e gjen tek media tradicionale, po e gjen në median sociale. Do të thënë gjen komente të mira, gjen pikpamje, gjen ide, gjen debate të mira dhe kjo është një lloj këmbane alarmi për median tradicionale. Është vend i vogël dhe nuk e kemi dot atë luksin, të themi, e vendimeve të forta etike dhe editoriale për hir të integritetit profesional.
nuk është se ka shumë hapësirë. Është një tabel me ndelejeve ku elementet, jo vetëm që janë zënë ku tjetë, po janë futë në valencat ndryshme. Dhe ai që s'ka valence për qenë krye, ka shkuat tjetë dhe nuk lëvizit në një farë mënyre. Media është një zhgënjim konstant, por është gjëja më e mirë që kemi. Na kalojnë minutat shpejt. Unë të falenderoj me gjithë zemër që ishe në anë e këtij sezoni. Ne do të takohemi të hënën, sepse të hënën do të vi në transmetim të drejtë për drejtë Presidenti i Republikës zoti Bujarni Shani, me cilën do të flasim pak për vendimin apo qëndrimin e tij në raport me guvernatorin Erit Bankës, a do të jetë ai i huaj apo shqiptar, a kanë qenë të vështira ose të veçanta, mbreslëndëse interesante negociatat e tij me kryeministrin, me të cilin do të duhet ta zgjidh ndërmjet të tjerash edhe këtë çështje. Pastaj Nishani ka vendosur që në atë të flas. Takohemi të hënën në orën 21 deri atëherë, në paqe një fundjavë të mbar. You may write me down in history with your bitter twisted lies. You may trod me in the very dirt, but still like dust, I'll rise. Does my sassiness upset you? Why are you beset with gloom? Just because I walk as if I have oil wells pumping in my living room. Just like suns and like moons, with the certainty of tides, just like hope springing high, still I rise. Did you want to see me broken, bowed head and lowered eyes, shoulders falling down like teardrops, weakened by my soulful cries? Does my sassiness upset you? Don't take it so hard just because I laugh. As if I have gold mines digging in my own backyard. You can shoot me with your words. You can cut me with your lies. You can kill me with your hatefulness. But just like life, I'll rise. Does my sexiness offend you? Oh, does it come as a surprise that I dance? As if I have diamonds at the meeting of my thighs. Out of the huts of history's shame I rise. Up from a past rooted in pain I rise. A black ocean leaping and wide, welling and swelling, I bear in the tide. Leaving behind nights of terror and fear, I rise. Into a daybreak miraculously clear, I rise. Bringing the gifts that my ancestors gave. I am the hope and the dream of the slave. And so, naturally. There I go rising.